Përfaqësuesi i lartë i BE-s për politikë të jashtme Josep Borrell i ka kërkuar autoriteteve në Prishtinë që të tregojnë fleksibilitet për çështjen e targave, ndërsa ka theksuar se duhet të nisë edhe punën për themelimin e asociacionit. Ai po ashtu i bëri thirrje serbeve që të kthehen menjëherë në institucionet e Kosovës. Borrell foli pas një takimi të ministrave të jashtëm të vendeve anëtare të BE-s në Bruksel dhe situatën në Kosovë e cilësoi më të rrezikshmën që prej vitit 2013. Ndërkohë, policia e Kosovës ka vazhduar javën e fundit të shqiptimit të fletëshurtimeve për targat. Ministria e punëve të brendshme ka bërë të ditur se prej më shumë se 2 javësh ka lëshuar mbi 1400 fletëshurtime për të gjithë qytetarët që ende nuk i kanë riregjistruar makinat e tyre. Si pas ministrisë, gjithse 26 makina janë riregjistruar në targa RKS. Kjo është java e fundit e shqiptimit të qortimeve për qytetarët, si pas një vendimi të qeverisë për shkallëzim të masave që nisi më 1 nëntor, ndërko që pas datës 21 nëntor të gjithë pronarët e makinave që nuk i kanë ndëruar targat, do të gjobiten me 150 euro. Vendimi i qeverisë u përcoll me probleme me çpërfaqësuesit e serbëve të Kosovës kundër shtuan masat që çoi fillimisht në pezullimin e drejtorit të policisë së Kosovës për verjun dhe pastaj dorëheqjen e pothuaj të gjithë përfaqësuesve të serbëve të Kosovës nga institucionet e vendit. Presidentja Vjosa Osmani ndërkohë tha se me përfaqësuesit e partive politike për përcaktimin e një date për zgjedhjet në verjun e vendit ka diskutuar edhe shqetësimet që ekzistojnë. Si president e vendit do të bëj çmos që në koordinim me institucionet e vendit në veçanti me institucionet e sigurisë të ndërmerren të gjithë hapat në mënyrë që siguria e qytetarëve tanë të jetë primare dhe të mbrohen të drejtat e tyre. Tensionet u rritën dhe bashkësia ndërkombëtare i kërkoi qeverisë në Prishtinë që ta zgjasë afatin prej 10 muajsh. Në Bruksel gjatë ditës u mblodhën ministrat e jashtëm të vendeve anëtare të BE-s për të diskutuar gjendjen dhe përfaqësuesi i lartë Josep Borrell tha se paleve ju është dhënë një propozim. Porosia e këshillit është e qartë, na duhet një përparim real. Ne kemi prezentuar një propozim. E falenderoj Gjermaninë dhe Francën për mbështetjen e fuqishme për këtë propozim. Serbet e Kosovës duhet të kthehen në institucione. Autoritetet e Kosovës duhet të tregojnë fleksibilitet rreth targave dhe të punojnë në zbatimin e marrëveshjes për krijimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe pa shtyrje. Ata që aspirojnë të ardhmen evropiane, ne presim të sillen në mënyrë evropiane. Shëbaja ndërko ka përquar porosin që Kosova ta shty për 10 muaj të tjerë vendimin për targat dhe të hap mundësin për zgjidhjen e problemit, përfshirë edhe krijimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Ambasadori Gjerman në Prishtinë, Jorn Rode, ndërko tha se është absurd që targat të nxisin konflikt në një kohë të krizës në Ukrainë. Në Prishtinë, ndërka qeveria Kurti nuk ka dhënë ende një përgjigje përfundimtare, por veprimet e saj i ka cilësuar si zbatim të ligjshmërisë dhe të marrëveshjeve të arritura në Bruksel. Opozita ndërka që ka kërkuar harmonizim të veprimeve me faktorin ndërkombëtar në veçanti Shëban. Drejtori organizatës Qohu Arton Demhasaj tha se në situatën aktuale do duhej të merrej parasysh kërkesa e SBA-s dhe BE-s për shtyrje të vendimit për targat, sepse gjasat për tensionim janë të mëdha. Këtë policë serbë që operojnë në atë zonë në një farmë kanë të ndërheqje dhe nuk janë më pjesë e policisë, pra edhe policia ka më pak resurse për me mëri me implementu vendimin, kështu që mund të ketë vështirësi për 21 nëntorit për me fillu me implementu shkollën e dytë vendimit që është fillimi i shqiptimit të gjova, prandaj mendoj që duhet të shkohet në drejtim të shtyrjes vendimit sesa në drejtim të tendencës për me implementu vendimin që mund të sjellë edhe pasoja ndoshta edhe deri tek bllokimi i situatës në veri. Rreth 600 pjesëtar serb të policisë së Kosovës, gjykatës dhe prokuror serb në institucionet e drejtësisë në veri të Kosovës dhanë dorëheqje, ndërkohë që përfaqësues politik serb u larguan pa kthim nga institucionet e vendit. Deputeti i Lëvizjes Vetëvendosje Adnan Rustemi tha se më 21 nëntor do të filloj shqiptimi i gjobave për veturat me targa ilegale. Ai në një intervistë për emisionin 21 drejt për drejt tha se për këtë çështje ka marrëveshje ndërmjet dy palëve në Bruksel
dhe se qeveria e Kosovës vetëm po e zbaton ligjin. Deputeti Rustemi tha se janë marrë vesh edhe shqetësimet e aleatëve dhe për këtë arsye zbatimi i këtij vendimi është i shkallëzuar. Çështja e targave ishte paraqitur me marrëveshje në mes të dy palëve dhe afatet kanë qenë të qarta, në ndërkohë ne kemi shtyrë 30 ditë me kërkesë të ambasadës amerikane, por konsideroj që vendimi aktual i qeverisë merr në konsiderat edhe shqetësimin e partnerëve tanë, por edhe obligimin e qeverisë për të zbatuar ligjshmërinë dhe kushtetueshmërinë në tërë territorin e Republikës Kosovës. Mendoj që vendimi me sekuencim në disa periudha, me qërtime, pastaj gjobitje, targat e përkohshme deri tek konvertimi plot, është ekuilibrim në njërën anë i kërkesave apo shqetësimeve të aleatëve tanë, përsa i përket sigurisë dhe në anën tjetër i detyrimit ose përgjegjësisë që ka qeveria Kosovës për të zbatuar ligjshmërinë. Zotë Rustemi, askush nga aleatët nuk po e konteston të drejtën e Kosovës për çështjen e targave, por po kërkojnë që zbatimi të bëhet në koordinim me ta, në mënyrë që pra të shtyhet komplet zbatimi i këtij vendimi për 10 muaj, në mënyrë që mos tensionohet më tej situata. Po, unë e thash domethënë që ka marrëveshje në mes të dy palëve dhe është shumë mirë që askush nuk po e konteston asë kapacitetin ligjore kushtetuese, asë legitimitetin e këtij vendimi. E njëjta gjë është thënë edhe në gusht, kur ishte shtyrë për 30 ditë. Thjesht vendimi aktual i qeverisë është shtyrje e implementimit. Domethënë, siç e dim, ne ka pas një afat që konsiderohet i përfunduar muajin e kaluar, dhe aktualisht është shtyrë deri në fund të prillit në disa periudha duke u sekuencuar implementimi i këtij vendimi. Mendoj që qeveria Kosovës thjesht e ka shtyrë, por duke marrë për bazë në njërën anë kërkesën dhe shqetësimin e aleatëve tonë, dhe në anën tjetër duke përmbushur një përgjegjësi që e ka qeveria Kosovës për ta zbatuar ligjshmërinë dhe kushtet ligjshmërie. Zotë Rustemi, po, a do të thotë kjo se më 21 nëntor do të nisë shqiptimi gjobave për ngasit e veturave me targat lëshuara nga Serbia? Ka vendim për një gjë të tillë, domethënë ashtu siç parashihet në vendimin e qeverisë dhe do të implementohet, domethënë deri në 21 prill me deri në 21 nëntor me çortime, pastaj faza e gjobitjes dhe pastaj faza e tabelave të përkohshme dhe natyrisht në fund edhe ndalimi i qarkullimit me targa ilegale. Deputetet e pushtetit dhe të opozitës kanë deklaruar se nuk kanë asnjë informacion zyrtuar nga qeveria për përmbajtjen e planit franko-gjerman për marrëveshje finale me Serbinë. Opozita kërkon nga qeveria ta informoj kuvendin për propozimin, ndërsa pushteti arsyetohet se propozimi franko-gjerman nuk është ende në fazën që të njoftohen deputetet dhe opinioni publik. Ka kohë që në opinionin publik dhe në media po qarkullojnë opsionet të ndryshme për propozimin franko-gjerman për marrëveshje finale Kosovë-Serbi, por deri më tash nuk ka asgjë zyrtare nga qeveria për përmbajtjen e saktë të tij. Për qytetarët kjo heshtje e qeverisë nuk është e mirë. Shumë pak pyetet opinionin për të sene. Edhe është halosh, po thuin variante, por ka varianta tjera, nuk e dim. Po për juve? Po më duket edhe vetë këta spedin bash që kam shefet në brenda aty. Se kom lezu kërkun. A u dosh qeveria me njoftu pak? Po qeveria dhe ba mirë se nasë, që shkojnë vendeu sa i do të vësës. A u dosh me po publike me njoftu pak? Publike po, me njoftu poplën këra thonë që po. Konë gote dhe mësë doshme. Qeveria mund edhe të arsyetohet se nuk e ka obligim që të informoj qytetarët, por si shpjegohet kur as të zgjedhurit e popullit, pra deputetet të cilet e votojnë qeverin, nuk janë të informuar mbi marrëveshjen e mundshme përfundimtare me Serbinë. Deputetja e PDK-s, një herë shantare e Komisionit për punë të jashtë me Arjana Musliu, e shesh shqetësuese këtë qasje të qeverisë Kurti. Pasi që kemi një deklarim nga zyrtarë të lartë të BE-s dhe një deklarim nga zyrtarë të lartë të vendit tonë që ky plan tashmë ekziston, mendoj që sa më shpejt që të vijë dhe të diskutohet në Komisionin për punë të jashtëme, por edhe të ju jepet deputetëve, mendoj që është në të mirën e vendit sepse do të kemi një informat në cilën pak a shumë do të kemi një ide se çfarë kornizë është, çka përmban si plan. Përfaqësuesja e pakicave boshnjake deputetja Duda Balje vlerëson se deputetët duhet të informohen nga qeveria për propozimin franko-gjerman. Thotë se pa e parë përmbajtjen e tij nuk mund të di nëse është për apo kundër. Për planin franko-gjerman na veç kemi lexu, edhe kemi dëgju në për debata edhe në për media, qështu direkte diçka prej qeverisë ju.
në fakt duhet, sepse sa ma shumë informata kemi, aq ma shumë mundemi me edhe me parapashka mund me ndole edhe a jemi për a jemi kundër. Përveç deputetve të opozites, as përfaqësuesit e pushtetit nuk kanë informacione për përmbajtjen e propozimit franko-gjerman. Deputeti i vetëvendosjes Adnan Rustemi ka një arsyetim për këtë. Nuk është në fazën e njoftimit të kuvendit të Kosovës, ne kemi informacione për atë se është diskutuar në publik dhe të vlerësimit dhe të qëndrimit që është deklaruar dhe vetë kryeministri në rastin konkret. Ndryshe nga deputetet e pushtetit dhe opozites të cilët thonë se nuk kanë asnjë informacion zyrtar nga qeveria për propozimin franko-gjerman. Kryetari i kuvendit, Lau Konjufca, tashmë e ka parë propozimin. Ditë më parë ndau disa detaje për Radio Televizionin 21 për përmbajtjen e tij. Shkruan që shtetet do të nënshkruajnë që funksionojnë si shtete sovrane. Për propozimin franko-gjerman, të cilin më 9 shtator ishte dorëzuar në qeveri nga dy këshilltarët, ai i presidentit francez Macron dhe i kancelarit gjerman Scholz, kryeministri Kurti fillimisht e kishte mohuar ekzistimin e tij, ndërsa së fundmi e ka quajtur bazë të mirë për diskutime të mëtejshme për marrëveshje përfundimtare me Serbinë. Dhe unë besoj që kjo është shumë e mirë për marrëveshjen e ardhshme ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Gjatë kësaj jave është paraqartë mbahen dy seanca plenare, por në asnjërën nuk do të diskutohet për propozimin franko-gjerman, edhe pse deputetet e opozites kanë paralajmëruar seancë të jashtëzakonshme për këtë çështje. Presidenti Avjosa Osmani ka paralajmëruar se 18 dhjetori mund të jetë data e fundit për mbajtjen e zgjedhjeve të jashtëzakonshme në 4 komunat veriore pas dorëheqjes kryetarëve atje. Kjo datë, sipas presidentes, është edhe afati i fundit kushtetues për organizimin e këtyre zgjedhjeve të jashtëzakonshme. Këto deklarime ajo i bëri pas takimit për konsulta me krerët e partive politike në Kosovë, takim ky që u bojkotuan nga AK-ja dhe Lista Serbe. Nga të gjitha partit që ishin prezente, kërkova mendim rreth datës 18 dhjetor, sepse si që përmenda është data e fundit që lejohet, por në të njëjtën kohë kjo do t'i lejonte hapsir më të madhe manëvrimi Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në mënyrë që të bëhen përgatitjet e nevojshme. Ne sapo ti përfundojmë këto deklarime, do të ulemi edhe një herë me ekipin ton ligjor dhe pastaj do ta bëjmë publik vendimin përfundimtar. Opsion tjetër është data 19 dhjetor. Pra, si pas gjitha gjasave, do të shkojmë e datën 18, sa po t'i marim konfirmimet e duhura nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, që gjithçka është në regull me këtë datë sa i përket përgatitjeve të tyre, por edhe nga institucionet e sigurisë për gjitha planet operacionale dhe përgatitjet që duhet të bënë për mbarvajtje të zgjedhjeve. Pas takimit me presidentën Vjosa Osmani, politikani serb i Kosovës Nenad Rašić, tha se qeveria Kurti duhet ta shtyjë afatin për targat edhe për 10 muaj. A i tha se nëse nuk ka shtyrje të afatit për shqiptimin e gjobave për ata që nuk i konvertojnë targat, vështirë se mund të flitet për ndonjë rezultat të zgjedhjeve. Shfrytëzoi rastin që edhe një herë të lutë kryeministrin dhe të gjithë ata cilët janë në zinxhirin e vendimarrjes që afati që ka qenë paraprak për konvertimin e tabeleve, apo më mirë me thënë për fillimin e shqiptimeve të dënimeve apo masave cilat janë paraprak për sankcionimin e njerëzve që vozisni me tabela KM, GL dhe tabela të tjera të prolongohet për 10 muaj që të gjejmë hapësirë që të mundemi të bisedojmë dhe këtu për zgjedhje në veri apo për çfarëdo zgjedhje taktike, strategjike dhe afat gjate. Nëse kjo që kemi deri tash nuk vjen deri te një lëvizje apo një mirë kuptim, më duhet të theksoj se për fat keq kam frikë se nuk do të arrim as të bisedojmë për rezultatet e zgjedhjeve. Në forumin ekonomik të Vjenës, kryeministri Albin Kurti deklaroi se Kosova ka shënuar rritjen më të lartë ekonomike në rajon 10.7%. Siç u shpreh Kurti, kjo rritje është më e madhja që nga pas lufta, ndërsa pati rritje edhe të brutoproduktit vendor 4%. Kurti tha se nuk do të lejohet që çështjet politike të ndikojnë në ekonomi. Rritja ekonomike e Kosovës për vitin 2021 është 10.7%, e cila ishte më e lartë në rajon dhe më e madhja që nga pas lufta. Po ashtu kemi pasur rritje të GDP-s me 4% dhe numër të investimeve strategjike, të cilat janë rritur 87% dhe 88% ngritjet e eksportit. Pra shumë është bërë, por edhe shumë betet të bëhet.
Stabiliteti politik është treguar i favorshëm edhe për ambicjet tona, por këtë rritje ekonomike nuk duam të mbajmë për shtetin, por të shpërndajmë për popullin, dhe këtë vit kemi vazhduar me rritje dhe duam të ndalojmë ndikimin e inflacionit. Në realitetin e ri geopolitik, forcimi i lidhjeve mes BE-s dhe Ballkanit Perëndimor është bërë i domosdoshëm, theksoi Komisionari Evropian për Zgjerim Oliver Varhej në një videomesazh për pjesëmarrësit e forumit ekonomik të Vjenës. Ai tha se vendet e Ballkanit Perëndimor duhet të thellojnë bashkëpunimin ekonomik për të rritur qëndrueshmërinë ndaj krizave. Varhej vuri në dukje se Evropa dhe rajoni janë në një moment kritik kur qeveritë janë të detyruara të miratojnë paketa stimuluese për shkak të luftës në Ukrainë e cila po nxit inflacionin global. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka thënë se Ballkani i Hapur është për shpejtim i procesit të Berlinit i cili do të vazhdoj. Rama foli pas mbledhjes së përbashkët të qeverive të Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. Ndërkohë, kryeministri i Maqedonisë së Veriut, Dimitar Kovacevski, tha se Ballkani i Hapur dhe procesi i Berlinit janë në përputhje me njëri tjetrin. Përgatisim një tjetër samit të Ballkanit hapur në Shqipëri dhe jemi shumë të kënaqur që tani më ka edhe vende tjera që duan të jenë pjesë integrale e këtij procesi dhe këtu kam parasysh Greqinë, kam parasysh Turqinë, kam parasysh Hungarinë, kam parasysh Italinë, kam parasysh vende të cilat ishin prezente fillimisht në samitin e bërë më parë dhe që tani kërkojnë të jenë në vazhdimësi për të krijuar pikërisht atë sinergjitë nevojshme edhe me kufit rreth rrotull nesh. Më vjen jashtëzakonisht mirë po ashtu dhe kemi diskutuar që dhe procesi i Berlinit ka ristartuar, ndër të tjera dhe sepse ka provuar që Ballkani i Hapur nuk është asgjë tjetër veçse një njësi jetësimi e përshëndetit të Berlinit. Më vjen mirë ajo që u firmos në Berlin, në procesin e Berlinit tani më e kemi firmosur në kuadrë të iniciativës Ballkani i Hapur. Open Balkan asken nuk duhet të friksoj, përkundrazi, është një ide originale, jo vetëm e politikanëve, por edhe të biznesë, bashkësisë, komunitetit dhe të qytetarëve të Maqedonisë së Veriut, Shqipërisë dhe Serbisë. Open Balkan dhe procesi i Berlinit nuk janë në kundërshtim midis veti, por për kundrazi ata janë dy procese kompatibile. Pas mbledhjes së kryesisë së kuvendit, shefi i grupit parlamentar të PDK-s, Abel Artahiri, ka kritikuar qeverinë për menaxhimin e shëndetësisë, për të cilën temë tha se kanë iniciuar debat parlamentar për të premtën. Si grup parlamentar i Partisë Demokratike të Kosovës, kemi kërkuar votime një rezolute e cila ka të bëjë me gjendin në shëndetësi në Republikën e Kosovës. Ju e shihni që tashmë një kohë të gjatë ky sektor jashtëzakonisht i rëndësishëm është mbet pa ministër dhe shohim që nuk e ka fokusin fare të qeverisë dhe të kryeministit të Kosovës. Është e patolerueshme që për një periudhë kaq të gjatë, pra ky sektor kaq i rëndësishëm siç është shëndetësia dhe ju po e shihni që kemi një degradim jashtëzakonisht të madh të shërbimeve të mbetet pa ministër. Pra tash e so kohë gjatë, fokusi qeverisë ka humbë fare, kemi një degradim të shërbimeve, kemi një situatë se qëra më të rëndë që po krijohet dhe që realisht po ndikon direkt në gjepin e qytetarëve. Ndërkat shefi i grupit parlamentar të AK-s Besnik Tahiri, kritikat i adresoj të qështja e bugjetit për vitin 2023, tha se ky projekt bugjet është pa vizion dhe pa reflektim në gjendjen aktuale. Ky është një bugjet totalisht pa vizion dhe i pa reflektushëm në gjendjen që është sot Kosova, janë disa argumente. Argumenti i parë është deklarata skandaloze e ministrit të financave. Ai dele ju thot sektorit privat, dilni dhe rritni rrogat e punëtorëve tjo se ju ka rrit fitimi. Përderi sa në këtë buxhet, në këtë sesion, nuk e ka sjell ligjin e pagave që e ka në dorë. Pra, ministri Guran Murati e ka në dorë ngritjen e pagave në sektorin publik. Dhe po ashtu e ka buxhetin për këtë punë. Pra, as nuk e ka sjell vim buxhetore për këtë leq,
as nuk e ka sjell ligjen e mbi gjitha, nuk e ka sjell koeficientin. Aktivistët e organizatës për rritjen e cilësisë në Arsim, Dibran Hoxha dhe Ron Gjinovci janë arrestuar gjatë ditës nga policia e Kosovës pas një aksioni siç u cilësua simbolik në Fakultetin Filozofik të Universitetit të Prishtinës. Në një njoftim të Orcas të publikuar gjatë ditës, u tha se Orca do të reagoj duke pamundësuar aktivitetin normal të punës për të gjithë ata siç i ka cilësuar kryes të shkeljeve që ndërlidhen me plagjiaturë. Për këtë çështje, në lidhje të drejtë për drejtë, kemi Dibran Hoxhën nga Orca. Mirëmbrëma, zoti Hoxha. Mirëmbrëma. Ju lutem vetëm një përmirësim të vogël. Patjetër. Jo siç kemi cilësuar ne shkelës të, domethënë ndaj edhe veprave që ata kanë kry, po i ka cilësuar Këshilli Etikës, që është organi mbrana universitetit që adreson shkelje disiplinore. Të më thënë nuk është që kemi cilësu ne plagjator, po është marrë vendimin brenda universitetit. Ne ju referuemi deklaratave tuaja gjithmonë. Sot u arrestuat pra nga policia për shkak të një aksioni që ndërmarët së bashku me kolegun tuaj Ron Gjinovci. A na thoni pse ndodhi kjo? A mos e keni marrë ligjin në duar, si që po pretendohet? Jo, absolutisht jo. Për dhe për neve ishte shumë e çuditshme. Ju besoj e dini edhe publiku që nga qeshori e tutje, vazhdon të jetë në fuqi vendimi për shpallin plagjator të Bujak Dugolli dhe Ardian Kastratit. Ne kemi apeluar në të gjitha format dhe do të vazhdojmë të apelojmë në format ligjore, të më thëmë brenda Universitetit Prishtinës, në Këshillin e Etikës, organi që e ka marrë vendimin, për të arëzu këtë masën qesharake që ata kanë marrë ndaj profesorëve, sepse për plagjator dhe për mashtrimin që këta kanë kryer në universitet, për vjedhjen akademike, janë dënuar me mos mentorim të temave të diplomës, e kjo është qesharake dhe absurde. Pra ndaj ne kemi thënë edhe atëherë dhe po themi prapë që rezistenca jonë do të vazhdoj, aksionet e tila do të vazhdoj, sepse nuk do i lejojmë plagjatorët të ndjehen rehat mbrenda hapësirave universitare. Kështu që ishte shumë e çuditshme edhe për ne, sepse ne vendosëm të shkojmë dhe të protestojmë paqësisht përmes një aksioni simbolik, duke shpërnda vendimet Këshillit e Etikës të studentët, duke e thënë atyre që profesori para jush është plagjator, ky ka mashtru universitetin dhe ka marrë gradat akademike për mes ati mashtrimi. Edhe, dhe më thënë në mënyrë paqësore, komplet realizum aksionin tonë. Ata njoftun policin, policia erdhe dhe në thatë që duhet me jush shoqëru në stacion të policarë, për ne ishë shumë e pakuptim, ma e pakuptim të bë edhe kur u inicu rastit pe prokurorit të rastit, kur thanë se do të proceduhet lënda si vepër penale, e kjo ishë shumë absurde përshkak që mund të proceduhet shumë letë, se ne mund të adinim për pasojat në rastin e kundërvajtje, sepse mund të ishte leta themi, prishja e rendit dhe qëtësit publike. Ajo qëfar ju tha juve në polici, këto deklarata janë ato qëfar ju tha policia sot në kohën sa u mbajtët nga arrest? Policia në njoftoj zërtarisht që prokurori rastit ka vendos me cilësu si vepër penale pengim i personit zyrtar në kryerjen e detyres. Po kjo vepër penale nuk përbën vepër penale në fakt, dhe është cilësimi prokurorit, sepse ne nuk, si pas kodit penal, saktësohet që nëse pengoni me dhunë, nëse kanosni dikënd, atëherë kjo është pengimi i personit zyrtar. E jo nëse paqësisht shkon edhe pengon një aktivitet për anë universitetit, që ai universitet është publik edhe në emisë. Po, ju deklaruat sot se do të ndërmeran aktivitete guerile ndaj të gjithë shkelësve, që kanë nënkuptuan këj paralajmërim dhe apo ndërhyni në punën e institucioneve përgjegjëse? Kjo është pyetja në këtë situatë. Ne nuk po ndërhym në punën e askujt, universiteti i përket shoqërisë dhe publikut. Për aq sa ka plagjator dhe mashtrues aty, dhe për aq sa ata dënohen kaq lehtë, ne nuk do të rrimë të qetë. Aktivitetet ose aktivizmi gueril është që në të gjitha rastet ne do të jemi të paparashikueshëm në aksionet që do ndërmarrim. Asnjëherë aksionet tona nuk do të përbëjnë rrezik ose kanosje për dikën. Aksionet tona do të jenë gjithmonë paqësore.
Nuk bëhet fjalë këtu, por nuk e di si po mundoni ta paraqitni ju se ne nuk tentojmë as ta marrim ligjin në dorë. Ne ju referohemi deklaratave tuaja, që keni thënë se do të ndërmerrni aksione guerrile dhe kjo nuk mund të nënkuptoj diçka tjetër, na sqaroni ju. E vendosëm në pa konceptin e aktivizmit gueril, që nuk kupton që ne nuk do të rinë të qetë dhe do të marrim aksione të kësaj natyre. Aksione të fshehta, ndoshta. Do të jenë parsore dhe të jenë publike, sepse ato u bën publike, nuk ka asgjë të fshehtë. Vetëm se do shfaqemi në mënyrë të paparashikueshme. Kjo është guerilla e pretendimit. Pra, ju thjesht po kërkoni largimin e plotë të gjithë atyre që i keni cilësuar plagjiator nga universiteti. Në një vend normal, në një universitet normal, personi i cili kapet duke e mashtru universitetin, sepse këta përmes plagjiaturës kanë mashtru universitetin, kanë marë, jenë avancu në universitet, kanë marë tituj akademik. Personi që kapet duke mashtru, ai përjashtohet për universitetit, sepse në fund të ditës është edhe dëmtim i imazhit të universitetit ku një plagjator është mërënda aty. Këtu që ne kërkojmë që këta të përjashtohen në automatizëm dhe të mos ushtrojnë funksione mërënda universitetit, sepse nuk e kanë vendin aty. Dibran, unë të faleminderit shumë për këtë paraqitje të drejtë për drejtë. Mirë, faleminderit juve. Pra ishte Dibran Hoxha, drejtë për drejtë, përfaqësues i Urcas. Vazhdojmë me informacionet e tjera nga fusha e drejtësisë. Prokuroria Speciale e Kosovës ka ngritur akt akuzë kundër 7 të pandehurve për rastin e 400 kg kokainë. Të pandehurit kanë kryer veprat penale, pjesëmarrje ose organizimi i grupit kriminal, blerje, posedim, shpërndarje dhe shitje e pa autorizuar e narkotikëve. 400 kg kokainë ishin sekuestruar në hapësirën e një kompanie ushqimi në Lipjan. Ndotja e ajrit në Kosovë vlerësohet të jetë shkaktari mbi 800 vdekjeve të parakoshme dhe i përketësimit të gjendjes shëndetësore. Në mesin e komunave me nivelin më të lartë të ndotjes është edhe Prishtina e Obiliqi. Në Obiliq, një numër banorësh janë zhvendosur. Ndotësit kryesor konsideron të jenë termocentralet Kosova A dhe Kosova B. Një mjedis i ndotur nga tymrat e termocentraleve dhe mbetjet e tyre, gjdo dit vështirësoj njetën e qytetarve të Obiliqit. Komuna me nivelin më të lartë të ndoqës në Kosovë vazhdon të përbalet me problemin e pasgjidhur për qytetarët e saj. Përketësimi i nivelit të cilësisë ajrit, thonë banorë, duhet të jetë alarm për institucionet e vendit. Pasi që si til, kjo gjendje si pas tyre, po ndikon drejt për së drejti në shëndetin e tyre. Nërëm ka blëku krejt, i kam dy stenda, kanë shumica që është probleme me zemra, me frimarje. E kemë edhe bërlogin këto dëpënje, e bërlogit, e kemë edhe plëhënin i kemë të anavloj, të natëshijat. Rëbët vëllohi i që jesëm në Balkan kërë shumë që sështë orë këni nga plungë njësër, ka njëre fryma e bënë, era nej, ka bëva kikë u dushtën, mi shpërlo dhe një herën dhe mi hjekë piterit, mi shpërlo dhe një herën, se kejti ka bëva me adin me plohën, ka bëva dhe u dushtën, mi shpërlo, për zë dhëtë mi shtimat. Me qërë për zërët, s'ki që e qërë për plonit. Non stop duhet me mojtë më zhelë, as tesha s'ki që qërë për plonit. Tymi dhe hiri që dalin nga dy termocentralet në komunën e Obiliqit, po i detyrojnë banorët të zhvendosen. Fëmija, rola e tha me mujtë, rola e në gjithë natës, isha ik për i tujtë. Obiliqi është shembulli më i vështiri ndoqës së mjedisit dhe jo vetëm termocentralet po përketsojnë këtë gjendje, por kësaj i kontribojnë edhe makinat më të vjetra se 10 vjetë. Kosova, po saqërish në periudhën e vjeshtës dhe të dimrit, vlerësohet të ketë mjedis të ndotur. Sa më e vjetër që të jetë vetura, ajo shkarkon më shumë ndotje gjatë djegës së karburantit e saj, për njësi të gjatësisë rrugës që e kalon. Kështu që edhe kjo ideja e zgjatjes së kufizimit të 10 vjeçar të importit të veturave,
definitivisht se nuk është një shenjë mirë për mjedisin, sepse do të ballafaqohemi me një ndotje shtesë për asaj ndotje që e kemi aktualisht, që është relativisht në shifra shumë të larta. Aspekti shëndetësor besoj që është shumë më i rëndësishëm, sepse prej tij lidhet mandej edhe privat, edhe aspekti ekonomik. Konsiderojmë që vendimi për futjen e veturave më 10 ose 10 vite do të ishte një problem serioz për të ardhmen për shëndetin e qytetarëve. Prishtina, Obiliqi, Mitrovica, Gjilani dhe Drenasi janë qytete të cilat më së shumti përballen me nivel të lartë të ndoqjes së ajrit. Zyrtar të komunës së Prishtinës thonë se është duke u punuar në këtë drejtim. Me qëllim të parandalimit të ndotjes së ajrit nga automjetet e vjetruara, Komuna e Prishtinës është duke përfunduar dokumentin Plani Lokal i Veprimit për Cilësinë e Ajrit, në të cilin do të përfshihen projekte të ndryshme, e ndër to është edhe krijimi i zonave me emetim të ulët të gazrave, projekti i cili do të përfshijë kufizimin e qarkullimit të automjeteve të vjetruara në zona të caktuara. Në anën tjetër, pulmologu Besim Morina tregon për pasoja që mund të sjellë ajri ndotur në shëndet. Kjo ndotje vepron në dy mënyra të shëndetit njeriut. Në mënyrën e parë është nëse ato duke i përkesuar smundjet që pacienti veç i ka. Pra po flasim për një grup të madh pacientëve që kanë probleme respiratore, siç janë ata me astmë bronkiale, ata me bronkit kronik, me emfizem dhe me smundje tjera pulmonale. Dhe për shkak të ndotjes, vjen drejt e përkesimi e simptomave dhe smundjes e tyre. Kurse mënyra tjetër që si ndikojnë këta ndotës në shëndetin e njerëzve, është duke shkaktuar smundjen nga fillimi. Kosova konsiderohet të jetë vendi më i ndotur në Evropë, pavarësisht se nuk ka teknologji të rënd prodhuese. Ndërsa ndotësi më i madhë rajonal, vazhdojnë të mbesin termocentrale që gjende në Obiliq. Sipas statistikave, brenda një viti në Kosovë ndodhin mbi 800 vdekje të parakoshme për shkak të ndoqjes së ajrit. Për më shumë informacione klikoni në portalin tonë rtv21.tv. Mirëmbesje.